Përshëndetje të nderuar miq, ju jemi përsëri së bashku në emisionin Forum Sondazh. Sot nuk do të qëndrojmë ke temat politike, edhe zhvillimet politike tashmë pas përfundimit të betejës së presidentit, sigurisht politikanët po kërkojnë pak pushim, me siguri do hyjnë betejave të tyre jo për ndryshimin e qeverisë, jo për drejtimin e Partisë Socialiste si qysh edhe tek. Padyshim që ne do të marrim dhe mendimin tuaj për to. Sot trajtojmë një temë socio-filozofike, socio-kulturore, socio-qytetare. Mund të trajtojmë si të duam. Do i referohemi pelegrinazhit që bëhet në kishën e Shëndout në Laç, ku çdo vit me datë 13 qershor me mijëra njerëz shkojnë, i besojnë këtij riti, i luten Zotit, prekin objektet të caktuara të kësaj kishe, objektet të caktuara të këtij të shenjti katolik. Ta mund t'jen musliman, mund t'jen katolik, mund t'jen kristian apo islamik, mund t'jen edhe ortodoks, mund t'jen dhe bektashian. Kjo sigurisht ka të bëj me historinë e shoqërisë shqiptare në raport me fen, ka të bëj edhe me raportin e individit me të përtejme. Ndaj ne sot do trajtojmë në vëmëndin e gjithë se cilit prej jush, nëse mrekullia që kërkon individi në këto evenimente, i referohemi kishës së Shëndout në Laç, por ka dhe vëndet të tjera të shenjta, ku bektashin të po besimet të tjera shkojnë dhe i luten Zotit. I luten Zotit në mënyrën e tyre për t'i dhënë një të mirë që ata kërkojnë në jetë, për t'i dhënë begati, për t'i dhënë një kur në një sëmundje të caktuar, për t'i dhënë shpirtërisht një qetësi dhe në fakt nuk besoj se ka një situatë të cekët. Sigurisht ka një situatë të përcaktuar, të përveçme për gjithë secilin, dhe mund të ketë interpretime të ndryshme. Ne sot pyesim në mënyrë të përgjithshme, sigurisht por do lusim të gjithë ata të cilët e kanë patur këtë eksperiencë, të cilët shkojnë në vende të shenjta dhe i luten Zotit apo prekin vende të shenjta apo luten në këto vende të shenjta për pak mirësi, për pak begati, për një jetë më të mirë, për një kur, për një sëmundje, për një shqetësim të caktuar. Ne pyesim dhe këtë i përkufizojmë si mrekulli. Pra, diçka që vjen për te asaj që është një teori racionale, teori e shkencave eksakte. Pa dushim, gjithse cili ka të drejtën të zgjedh mënyrën e ti të besimi, ka të drejtën të zgjedh nëse i lutet Zotit apo jo, por gjithse cili mund të ajapi eksperiencën e ti edhe të tjerëve. Ndaj sot duke referuar kishës së nanoj dhe fakti që mira pelegrina, shkojnë çdo vit me këtë datë, 24 orë i kalojnë apo shkojnë brenda 24 orësh të kisha e Shëndout dhe fakti që përsëritet ky ritual tregon që gjithsecili prej tyre beson se funksionon. Gjithsecili prej tyre ka një përgjigje për lutjen e tij. Si është kjo përgjigje? Cilat janë mënyrat se si e percepton individi? Ne do tentojmë sot ta sjellim në emisionin e sotëm. Ne lusim gjithse cili nga ju, pa dalim feje, krajine, ideje të bëhet pjesë e emisionit, po lutja në mënyrë të veçantë i shkon atyre individve të cilët i respektojnë teoritë, të cilët i luten Zotit në këto vende të shenjta dhe përgjigjet që ata marrin. Sot pa dyshim, emisioni do tjetë parsori, do tjetë forumi, pra mendimi qytetar, në raport me një fenomen. Besimit tek e përtejmja është i lashtë sa njeriu. Sigurisht dikush ka të drejtë në tip, mos besoj, por përgjithsisht shoqëritë e zhvilluara edhe nga pikpamja, po themi politike, edhe nga pikpamja filozofike, edhe nga pikpamja individuale, besojnë në fuqinë e mbinatyrshme dhe përgjithsisht e shfrytëzojnë atë në të mirë të tyre. Dikush e bën në ritin katolik, dikush e bën në ritin ortodoks, dikush e bën në ritin musliman, dikush bektashian, edhe kështu sigurisht edhe me sekte të tjera të ndryshme me fe të tjera në Mosgaboj janë rreth 10 fe në mbar botën dhe padyshim mënyra të ndryshme të besimit me mira. Sigurisht dhe rasti i Shqipërisë, një shoqëri e hapur ka me 10 praktika të besimit. Ne referohemi individit dhe këtyre institucioneve. Përshëndetje në rast se kemi telefonuesin e parë. Nuk është telefonues i parë, ju bëjmë dije që numri i telefonit është 024 50 41 12. Se cili nga ju mund t'jap mendimin e ti parimisht për si e gjykon ai, duke qënë sigurisht qytetar, i vetëmi kriteri këti emisioni është qytetaria, dhe në mënyrë të veçanë do të lutësha ata që i kanë këto praktika, ata ose ato të cilët në mënyrë të vazhdueshme
shkojmë edhe vajtja në kish, lutja në kish, vajtja në xhami, lutja në xhami, vajtja në teqe, lutja në teqe. Sigurisht janë në raport i ngjashëm. Por në rastet kur kemi masivitet, siç është rasti i kishës që ndodh në Laç, ka një dimension për të studiuar më shumë. Ka një dimension për të lexuar më qartazi dhe sigurisht për të ndjerë gjithë secili ai që shkon kur kthehet sigurisht e diskuton me familjarin e tij, e diskuton me shokun e tij, ne e lusim që ta diskutoj edhe me publikun, ashtu si ai e percepton. Përshëndetje. Alo, përshëndetje Artur, po e hapun emisionin. Po, shumë mirë bëni, urdhëron. Në realitet ajo kish undi edhe mund të mbrojë një 2-3 mrekullira. Po. Mrekullia e parë, i frenoi xhelatët e dikurshëm që mos veshin dorë për të shemur. Nuk vuri dorë as njeri atje për të shemur atë kishë. Pse ndodhi kjo gjë, dini ju? Unë nuk e di bëj pyetje. Ja të themu, sepse ja kishin frikën, sepse më vonë e preferoi edhe me Metsheu e shkoi atje, ka fletë atje në atë kishë. Ajo është publikuar në gjithë rruzullin shqiptar. E dyta, po vërtetoj se populli shqiptar është pagan. Sepse edhe pse marrin fetë ndryshme, janë mbledhur atje kok gjithë. Zoti, jo? Zoti është një, le të jemi të qartë. Të gjitha fetë monodeiste, një zot predikojnë. Mënyrat ndryshme, po një zot. Unë pra ne po të them, janë besimtar, po janë pagan. E pagan është një, po, dakord, bie dakord me termin për mos thyrë në debat. Po besoj edhe ke partitë që janë krijuar për Zotin. Kështu që unë i besoj asaj kishe se ka forcë që e mbledh njerëzimin atje. Pra ju mendoni se i ndodhin ajo që quhet mrekulli. Dikush shkon për një smundje lule, dikush shkon për një ekonomi më të mirë, dikush shkon për një harmoni më të mirë, dikush për të krijuar një familje, mënyrat, për sa unë e kam ndjekur në distancë, nuk kam patur fatin akoma të shkoj. Po gjithë se cili kërkon diçka që i mungon. Dakord, po besoj se këto ishin mjaftueshme, sidomos i era ajo mrekullia që e imponoi regjimin e kaluam, aq barbar sa mos i afrohesh asaj kishe. Vetëm me të mirat e erdhur. Po, faleminderit që ishit në studio, ju uroj dhe unë gjithë të mirat ju. Edhe urimet kur jepe me zemër thonë që ndodhi. Ne jemi në transmetim të drejtë për drejtë në pritjet opinionit tjetër qytetar, në raport me një praktik të caktuar, por pa dyshim nuk është e vetmja, vajtja në kishën e Shenandoës. Shenandoës në Laç është një fenomen në cilin individët shkojnë për të marrë një mirësi, pyetja është nëse e marrin këtë mirësi, pra nëse u ndodh ajo që quhet në gjuhën fetare mrekullia, nëse u duke sikur u ndodh mrekullia, dikush që nuk e di, sigurisht mund ta interpretoj për mos njoje, pa dyshim kemi të bëjmë me një fenomen krejt njerëzor, edhe sigurisht njerëzisht dëshirojmë ta interpretojmë atë së bashku. Përshëndetje. Urdhëroni. Mirë dita, urdhëroni zotri. Ju si gjykoni? Po. A dashëm të të lini desha tem që me kulit i bënë vetëm zotë. Që do të tot? Dhe tot, qofin ta që mund i qunë dhe në të shenjë, qofin ata i qënë vetë një siman, apo të kishtere, apo me kulit i ka ndorë vetë një zotë. Istur dhe në Bibër që asë një i dërguar, logorit për të dërguar, të bërë tjerë për profet, nuk është me i matë se dërguesi. Po, ju e dini të pashmo... A kështu nga gjendë nga pabeturia i njëzve, a qëtë pak vetë i ledhëve një gjithë të zotit, i ta kuptojnë se me kulit i bënë vetë një zotit dhe asë gjithë një zotë panejnë e ti. A tje sh Absolutisht, se duhet në shkumë në shpinë e Zotit. Po e që është, dhe shënë thëmë që e në kullit, që në kullit nuk e bënaj që e vjen ju të shkuar aty shënë... Po njerëzit aty shkojnë t'i lutën Zotit, nuk shkojnë t'i lutën... A, që t'i shkojnë t'i lutën Zotit, bënë shumë mihë. Absolutisht, bënë mihë që shkojnë t'i lutën Zotit. Po në që të shkojnë e nga që me dojnë sepse i shënë që më nëzirën aty shënë do, as je ka jemi. Po, shënë do është një shenjë katolik, një prift katolik, i cili ka marrë një titull, kisha katolike ka një procedurë të caktuar për këto titull. E kuptoj shumë mirë, procedurën që ka, dhe që përvendimi ti me ka të gabuar, sepse shenjtë e di vetëm Zoti se kush shive aje, kujta e titujt, jo kisha, do t'ishte e letë, ti e të kisha, apo gjamia, apo sinagoga titull, do t'ishte shumë e letë, ata ti marrë një titull për vetë i herë, sepse titullin e mrekullisë e ka ndoj vetëm Zoti.
tek as xhamia, as kisha, as sinagoga. Ju si mendoni, Zoti, Zoti si ja jep individit këtë gjë? Do të thonë kur individi është besimtar, është i ndershëm, mendon që Zoti e shikon, mendon që Zoti e ndihmon, a nuk e bën Zoti këtë nëpërmjet dimensioneve njerëzore? Unë, nëse ti ke kohë ta përsëritësh, unë nuk po them se Zoti nuk bën rekomandime, po pikërisht këtë po them ti e bën Zoti. Unë dua të kuptoj pse ju thoni që kisha për shkakun nuk e bën, bën vetëm Zoti. Këtë s'kuptoj unë. Kisha është pije e Zotit, siç është edhe xhamia. Absolutisht po. Po pra, siç është edhe xhamia. Nuk e bën kishën ndou, nuk e bën kishën ndou, thashë. Jo, jo. Njerëzit njerëzit besojnë, shiko. Siç e interpretoj unë. Njeri jo teolog, po njeri i zakonshëm që ka pëlqyer të lexoj edhe në këtë fushë. Pa u bër tre pika. Atëherë, njerëzit besojnë që ekziston Zoti. Dhe dikush i lutet në kishë, dikush i lutet në xhami, dikush në teqe, dikush në sinagogë, dikush ke kisha e shëndon. Dhe në një farë mënyre një pjesë e tyre i lexoj gjërat që ndodhin më pas si përgjigje të Zotit. Një pjesë tjetër luten, besojnë, bilek feja kristiane thotë beso dhe të ndodh, do të kesh besimin të vendosur ajo të ndodh. Krishti ka thënë, nuk e di. Po të gjitha, po pa të besimin në madh që të ndodh. Po. Atëherë në këtë rast ndodh ka, përderisa ata e kanë besimin në madh, shkojnë në një shtëpi të Zotit, i luten Zotit dhe i ndodh apo jo. Jo, fuqia e Zotit nuk ka, nuk është e pamazë, pse shkon njeriu i lutet. Atë po them edhe unë. Dikush ke kishën, nuk e di se ku, që do të thotë se i arrit apo ja zvoglar fuqin e Zotit. Pra ju si mendoni, njerëzit që marrin përgjigje ke kisha shënando, duke qenë musliman, duke qenë se ka me zemër dhe me besim, mund ta marrë përgjigjen kudo. Pra ju mendoni se atyre i ndodhi sinagoga, pra. Kisha, xhamia dhe sinagoga, janë shtëpia që i ka liu Zotit që ndërtohen, që të madhërojnë Zotin, që të lutet pra, Zotin. Pra përgjigja juaj për sot është që u ndodhin këto mrekulli në termin fetar. Pra marrin përgjigjen nga Zoti ata që shkojnë në kishën e shëndohut në Laç. Kjo është përgjigja juaj. Ta vendet këtu nuk kanë të qejë pun shumë ti me tilcu. Se ju sa po thatë zotë rigjë? Sa po thatë zotë rigjë? Mrekullit, mrekullit i bënd zoti, mund t'i bëjt ku të dojë ej. Ose që bënd ati kikisha, po në filan gjaminja, po në filan sinagogë, ata e din zotë, unë së di. Okej, okay. Ju nuk e dini, pra ju përgjigjini, nuk e di. Ju falenderoj zotë rigjë ishit në studio, ju rojt gjdo të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetar në raport me relacione që krijon individin me Zotin në mënyrat ndryshme. Ne sot i referohemi praktikës së mirë a qytetarve e përvitshme që shkojnë në kishën e shëndohut në Laç për të marrë një mirësi, një mrekulli, pak dashuri, pak prosperitet, se jo dhe pak para. Përshëndetje. Alo. Urdhëroni. Përshëndetje, zotëri. Po, mendimi juaj, zotëri. Unë duke qënë se kisha është një institucion ku bëhet edhe biosi, unë do kisha mendimin, pa e pasur as pak ironi, që të gjitha partit kjerita që janë, një që partit janë në Shqipëri, të shkoni një në atje ke kisha ndohë, se ndohë të ju pasurit mëndja dhe truri, dhe fillon një sija për të Shqipëri. Pra ju paremisht besoni se unë ndodhe më regullit. Po ndodhe dhe shpesoj se mund të ndodhe si shka ndodhe. Edhe u sugjeroni dhe politikanve për të bërë njerëz më të mirë. Faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt e emisionit tonë në pritje të opinionit tjetër qytetar. Sot e kemi temë sociale, e kemi temë social-kulturore, pa dyshim edhe filozofike, pa dyshim edhe njerëzore. Bile, në themër të saj është njerëzore. Gjithse cili në mënyrën e ti të përveçme, kush është besimtar, i lutet, dash në kishë, dash në xhamin, dash në kishën e shëndoll, apo në shtëpinë e ti, apo ku i bie. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Mendimi juaj zotëri. Ishte më mire. Unë jam musliman dhe atje kam parë dhe të krishterë dhe katolik dhe musliman që venë dhe kanë gjetur dërmat. Nga besimi që kanë për ta. Pra ju besoni që unë dovë pra? Po. Unë do të them këtë. Më mirë. Në përmjet te dhe në përmjet televizori dhe të gjusëve, të shkojnë këta uheshit politik. A e lëmë sot politikën, ju lutem. Më fatë të rutem të mbaroj. Po do të aprishim emisionin. Më fatë pra. Shkojnë këta uheshit politik që në qajnë kokën tërë ditën në televizor duke shqitur mënë se e duan fenë. Shkojnë njerë atje, pas ta të regenerohen dhe të krenë të rinë në kërë. Kjo apel u e zaurua ishit i dyti pra. Ju lutem të qëndrojmë në dimensionin njerëzor.
Nuk ka pse ta përgjithsojmë gjithmonë politikën edhe në të ngrënë, edhe në të besuar. Njerëzore, me zemër, me mendje. Gjithsecili nga ju ashtu si e gjykon. Përshëndetje. Urdhëroni. Alo. Po, urdhëro zotri. Ju si gjykoni? Po, ju falun, urdhëro. Mirëmbrëma. Mendimi juaj në raport me mrekullitë që ndodhin në kishën e Shëndohut, por jo vetëm. A ndodhin apo na duke sikur ndodhin? Të më falësh tani. Po, të falun, urdhëro. Të më falësh tani. Unë jam musliman. Po. Kam ardhur nga Italia. I thonë një qytetit të Sienës, dhe Abrian, kam vajtu me mbesën time, që unë Zotit i besoj shumë, qoftë Krishtit, qoftë edhe Muhamedit. Gjamis, nisi Mamis. Po, Muhamedit, pra dy... Po, urdhëro. Edhe, i nisë, unë nisë me makinë, një dy ore gjysëm lakë. Po. U shkoj ati e Zotbi, në atë kishë, në të gjithë, në e gjithë bota vini turistë, e vizitonin atë kishë atje, edhe me tha quni, pati tha, do shkojmë në katin e dytë, akoma, dolëm katin e dytë, po, tashin, morat... më thoni ju lutëm, qëfar përgjigje morë ty nga kjo vajtje në kishë, për qëfar u lutët, edhe si u përgjigjë, Zoti apo jeta juaj? Unë ju luta Zotit. Po. O Zot, ku je se ka shumë të mira, kupton di. Dej edhe Shqiprin, kupton di, si shke berë kisha e Italisë. O Zot i madhë tash, dej këto. Mora dy fotografi, kupton di, të kisha, po të duhet që ua transportojmë me telefon të shikoni e t'i meri në kamerë. Po, urdhëro, vazhdof. Edhe unë kam respekt për ty në radhë parë, më vjen mirë. Ti po jep kishën e Laçit, edhe kishën e Laçit kam vajtu, i kam larë kokën mbesës time. Tashi më thoni si pas mendimit tuaj, është përgjigjur Zotit për ta bërë Shqipërinë si Italinë, apo jo? Se kështu thatë ju, ju lutët Zotit që ta bëjë... Unë do t'i lutëm Zotit. Do t'i lutëm Zotit tre herë. Se kështu thoshe atia, e puta dhe Krishtin atie. I thash, o Zot, në lugojnë politikanëve, në lugojnë politikanëve tre herë, edhe... Për tëmë duke se nuk t'jam përgjigjur, se politikanë të flasin nga do. Jo, nuk me jam përgjigjur, po me është përgjigjur zemra ime, ku më tonin që unë ngele e kënaqur. Pra ju besoni që këto gjëra ndodhi. Ju falenderoj, zotri, ishit mjaft original, ju uroj çdo të mirë, uroj që lutja juaj të rikthehet në realitet, pra Zotit ju dëgjoj, e të kemi një politik sa më europiane në Shqipëri, kryesisht në Tiranë. Përshëndetje. Urdhëroni. Përshëndetje. Po, zonj, më thoni nëse besoni në këtë gjëra, apo jo? Sigurisht që po. Ju personalisht keni qenë ndonjëherë në kishën e Shëndohut, apo diku tjetër të ngjashme me kishën e Shëndohut? Pa, tjetër që kemi qenë të kisha Laçit. Për qëfar jeni lutur ju në kishën e Laçit, zonjë? Për çdo gjë që të në realizohet. Edhe ju është realizuar? Me kam dëshirë të plot, po pa tjetër, a i ka bën mrekulli. Po, a mund të thoni një gjë konkrete të cilën ju jeni lutur Zotit, nuk e di për një punë për fëmijën, për shëndetin për fëmijën? Për fëmijën, për dikanë, kam pasë. Pra dhe ju është përgjigjur, Zotit, për fëmijët edhe... A mund në e thoni në qëfar forme ju është përgjigjur? Ka bërë mrekulli, kisa Laçi ka bërë mrekulli, ka e gjithi. Pra unë të desha të di mrekulli që ju ka bërë juve. Okej, ju me ndoni se ka bërë mrekulli. Sigurisht, keni të drejtën dhe të mos përgjigjeni. Ju uroj qdo të mirë, zonjë, dhe ju uroj që gjithet lutje tuaja të kërkojnë djes, t'ja u përgjigjet. Përshëndetje. Urdhëroni. Alo, urdhëroni, zotë. Mirë mbrëma, urdhëroni. Bo, qevi që po flisë për kishën e Laçit, po unë nuk kam qenë herë, te po më paka shumë ka ndodhë një rast një gjashë. Po. Para në rëmviteve të rëmvite gjashë, pas në mundje, të onë paralizë totale. Po. Një personë, pak në tira. Po, drejtë. Lamë doktor para vizitu, doktori, një nga doktorë më të mje Shqipërisë e Kosa, që ojeni, i lanë vend, do thonë përti një
shërbimit popullor, nëse që të shërë zëfosh në atë. Mjek popullor, apo? Sepse mjeku popullor është tjetër gjë. Hoq. Edhe shkum në gjeta matalizet tona, që nga qunë, në ora 6, edhe në kutë dy o gjallarë, duke bota falit e veta, në ora 8, personi është në kamë, ka folë, Më të kishte paraliz të cilës pjesë të trupit personi? Komplet. Ishte i paralizuar komplet? Nuk dinte se ku ishte. A kupto? Drejt. Kemi, do më thonë, kishim... Po, mund, në rast se mundesh, ha? Në rast mund të thoni, çfarë diagnoze i ka dhënë mjeku që ju qoj në xhami, në Hoxh? A se ka një diagnoze? Do më thonë, mjeku ka qenë doktor Baran Preza. Po, doktor Baran Preza. Po, çfarë diagnoze ju dha për pacientin? Ai, se unë kam qenë, mund të shtijam 40 vjeç, kam qenë në mos. Bofshi i qin me men me kom si thon Tironci. Faleminderit. Edhe nuk është për shembull që më lan më vaku shumë se kuptohet as kohë 46-ta të përshloqë më ana më. Ti e ke para ti vet. Nuk është për shembull ta komentoj. Po Baran Preza është një nga psikiatrit më të njohur në Mosgaboj. Unë është është nga profesorët e... Do më thonë, ajë dhe dha këto udhëzim, shkoni tek... E kuptoj. Dhe dhe ju gjetët kur atje? Po. Ju falenderoj të drejtë solët të rastin e të njohë të tuaj. Është e vërtet që ekziston një gjohë të tjo. Drejtë. Pastaj që të shklasin njerëz dhe përzime politike me gjona të tjo... Jo, ne na duhet ana njerëzore. Kjo është një anë njerëzore që solët ju. Po, ju falenderoj që solët në studio, ju rojtë gjdo të mirë, zotri. E sigurisht mos ju këtheft kur njëri ju tuaj së mundja. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetar në raport me mrekullitë që ndodhin në kishën e Shëndohut në Laç apo dhe në vëndet të tjera që quen të shenjta. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, urdhëroni. Alo. Po, ju dëgjoj, urdhëroni. Nuk e di në qovë se e dini apo nuk e dini. Është gjynof në Perëni dhe në Zotë që ta zesh me gojat venë. Nuk e di pse bëhet kjo emision. Ato që besojnë. Edhe ajo është një vend shumë i shenjtë, shumë i shenjtë, shumë i shenjtë. Edhe është gjynaf që ai vend aq i shenjtë diskutohet në televizor. Është gjynaf. Po e shikon ti, po e diskutojmë pozitivisht. Po mundohemi të bëjmë njerëzit të kuptojnë çfarë do. Dgjoj, ke edhe katër aspekte negative aty, pesë jashtë nuk e di se anë. Nuk e di janë negative. Unë jam gazetar, nuk jam prift, nuk jam as hoç. Dgjoj, është gjynaf i madh që është një vend i shenjtë, një vend i bekuar, edhe diskutohet në televizor. Okej, ky është mendimi juaj, zotri. Ju falenderoj gjithsesi që na e bëni me dije, ju uroj çdo të mirë. Padyshim nuk ka pse të jetë gjyna të vësh në duke një të mirë të një fenomeni. Të vësh në duke një fenomen dhe ta trajtosh atë në mënyrë qytetare, gjithsecili nga pikpamja e tij qytetare. Njeriu është i lidhur drejt për së drejti në vetën e parë me Zotin, me kishën, me jetën. Përshëndetje. Shëndetje. Urdhëroni. Unë gjykoj që besoj, do me thënë. Pra besoni se i ndodh. Po. Jo se aty fiton dhe i mrekullit madhe, po njeri u beson në vetë vete, beson ke tjetëri, ka mirë njohje, ka humanizëm, sepse aty nuk shkohet për fitim, nuk shkohet për biznes, nuk shkohet për konflikt. Zonjë, ka dhe nga ata që shkohet edhe lutën për biznes, lutën për para, sepse edhe paraja është pjesë e jetës. Pa para nuk ke mundësi të hash, pa para nuk qen dot fëmijët në shkollë, pa para nuk jeton dot. Zoti ka bërë të gjitha apo jo? Po patjetër. Dhe ajo që është kryesoria që njerëzit aty bashkohen. Pra mblidhen njerëzit. Jo vetëm aty, ne nga pikpamja e ekuilibrit fetar jemi shembull për të marrë edhe nga të tjerë, të cilët kanë bërë luftra në emër të fesë. Edhe për fat keq në emër të Zotit kanë vrarë. Po, ju mendoni se u ndodhin pra. Duhet të shkosh. Duhet të shkuar sepse të ndodh mrekullia. Faleminderit Zoj. Në këtë moment ju kërkoj ndjesë, kemi spotet publicitare 4 minuta dhe përsëri së bashku deri në orën e gjys. 6:30.
Zoti Artur. Alo. Alo. Po ju dëgjoj zotri, mendimi juaj për temën e sotme. Kam respekt për ju. Faleminderit. Je një gazetar që kesti katër tamë më atë momentin e duhur për këtë temë. Po. Un jam plotësisht dakord me mendimin tuaj dhe veprën tuaj. Ju çmoj si gazetar. Më vjen mirë. Jo më larg se sot pas një emision me pak llafe do ta them ti. Po, po vetë tjerëve. Tregonte rrugën politike të Reganit që kishte bërë në bashkëpunim me Gorbaçovin. Drejt. Ata kur bëjnë betimin e bëjnë me dorën Bibël, presidentit të Amerikës. Unë mbas gjithë kësaj që dëgjova, i bën një pyetje e Reganit dhe i tham. Në qoftë se Rusia ta do t'i binte, Bashkimi Sovjetik do t'i binte ta Amerikës. Ju ç'a do bënit? Sigurisht se ne do të përgjigjeshim. Përgjigja ishte e fundit, çdo ndodhte, fundi botës. Atëherë kjo është mrekulli e Zotit, vetëm dora e Zotit që mbajti mendjen e dy kolosëve që mund të zhdukin në gjithë botën. Prandaj isha shën ndoj në laç e zëndi shenjë. Edhe më vjen mirë që e kapët këtë. Drejt. Pra ju mendoni se u ndodhin ato që quhen mrekullisht individëve. Sigurisht. Zoti është i madh. Ju keni pasur eksperiencë personale në një fenomen të tillë? Zërin teknika, po. Duhet jemi sinqert. Pjesëtarët të mi të familje, se familja është e madhe, kanë shkuar. Dhe të thonë që lutjet e tyre kanë gjetur përgjigje. Po, kanë joshur nga ana shpirtërore të gjitha. Po, edhe ajo nuk është pak, qetësia shpirtërore është gjëja më e rëndësishme njerëzore. Bravo, Artur. Po, ju falenderoj, zotri, ju falenderoj që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt duke lutur ata që i kanë patur këto eksperienca dhe sigurisht do t'i dëgjojmë me respektin e nevojshëm. Përshëndetje. Alo. Po, urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Më jepni mendimin tuaj. E, unë jam një punojës. Po. Një besimit katolik. Alo. Po, ju dëgjoj, zotri, ju dëgjoj. Jeni një punojës i besimit katolik. E, punoj me një punojës besimit musliman. Në vitin 1981. Ashtu të kisha lasit dhe vend e shet. Ishte disa ge, ishte barë 18 dhe nuk fliste fare. Ka të nëpi duke folu, janë habitur gjithë shati. Në të moment e ama ishte antare partijë sponsor dhe kanë prehtu nga partija vetëm për faktin se tregoj këtë mërkulli që kështë e nëllë. E marrë me mëndë. Pra ju, ju besoni se këto mrekulli ndodhin? Po, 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 po. Okej, okay, keni pasur rast tuajin personal, keni shkuar ju personalisht në ambjente të tilla të shenjta dhe ju është dhënë përgjigja përveç rastit që sollet në... Kam një rastimin personal dhe për të veçantë. Po, ju lutem të na e tregoni. Unë shko i sharzuar me makinë, isha në problem shumë të vështirë për operimin e fytyrës. Mjeku kirurg ishte shumë i specializuar dhe më tha mua sa do ta pres tani pjesë të buzës. Por unë e thash jo, duke pas parasysh se gjithë ndërgjegjësit janë me kuacion e pastër. Kam besuar fshehur se atë ishte koha e parti spons. Edhe thosha se në qoftë se do të ekzistojnë me gjithmonë shnanoj e besimi ti, unë dëshërëhen pa e këputur këtë pjesë më thotë kirurgu. Për më rëshej, në qofë se se kësiston, besimi që në ka falso, edhe të jetë falso. I kam thonë kirurgu, nuk dhe kusish dhe bashkë ata që të thamon. Pa pospat e besim të kun të anër në bitër. Unë kam besim të këti, po kam besim të knezjegja ime dhe të kështyra ime. Alo? Po, ju dëgjoj. Pas, në dhe tha kështu, tha pas taj operimi i dytë dhe tjetë shumë e vështirë. Dhe dhe tjesh më shumë probleme. Le të kemë probleme, sa shtë të bëhet, ajo që tha mund. Ajë bani ata që tha shumë, edhe pa... Edhe besimi juaj u justifikua. U justifikua dhe tha vërtet duhe li fjalla jote. Drejt. Unë jam kupion. Po, qofshi me shëndet edhe me gjithat mirat. Ju falenderoj, zotri, që sollët eksperiencën tuaj në dy rastet veçanta.
ne jemi në transmitim të drejt për drejt, ju urojt gjithë mirë juve dhe gjithë atyre që po na ndjekin, në pritet opinioni tjetër. Sigurisht, lutja shkon për çdo njërin prej jush, në mënyrë të veçantë për ata që i kanë patur këtë eksperienca, dhe sigurisht me lutjen tjetër për të na i treguar në mënyrën e tyre. Përshëndetje. Alo. Urdhëroni. Përshëndetje, zotë Artur. Po, urdhëroni. Ju ndodh mrekullia atyre që e besojnë. Pa dyshim. Ata që shkojnë me besim të madh. Dhe nuk i ndodh asgjë atij që se beson. Po atë që se beson është një vend i zakonshëm. Nëse më lejoni të sjell një shembull. Po, urdhëro. Lidhur me besimin. Në një fshat të Mirditës që kishte një përkatësi fetare katolik, shkon një musliman jabanxhi. A i kishte patur një nusën e djalit që kishte ardhë shëndoshe mirë kur ishte martuar dhe shpejt mbas martese i ndalon goja dhe nuk fliste. Kur shkoj këj e pyeti si e ke emrin filani, pa unë të kisha kërkuar për qëllit dhe tjeta për tokë. Po pse e tha, po s'kam lën kishe, gjami e vend këtë e ndej, thot, hoxhe prift, po se kështu kështu kam një halë. Dhe i thot, po unë nuk jam hoxhe, a i faktikisht kishte mbi emrin hoxha. Unë nuk jam hoxhe, tha. Pra ju i referoni pa, besimit të rastit pa, edhe sigurisht. Po, mos më tha. Ka, është interesant kjo që i potërbani. I përja të marifetet e ti jaj, të nësme në mëngjes, kur e zgjuhen, ajo filloj të fliste. Pra kjo ka të bëj me besimin se sa besim lëshon. Po, pa dyshim, po edhe në librat e mjekësisë përgjithshme, u rekomandohet mjek me fjala e urt, se është kura më e mirë. Kështu që ju falenderoj, zotri, që sollët interpretimin tuaj, pse jo, interesant, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritet opinionit tjetër qytetar, duke lutur ata që i kanë patur këto eksperienca. Një pjesë e tyre shkojnë për kur të një sëmundje të caktuar, një pjesë për të krijuar një ekuilibër të caktuar në familje, një pjesë tjetër për të ndërtuar, pse jo, një biznes eficient të suksesshëm. Po pa dyshim, harta e halleve me të cilat njeriu ballafaqohet në jetë është e jashtëzakonshme. Një pjesë e tyre me besim shkojnë në institucionet e shenjta dhe marrin përgjigje. Pa dyshim që nevojitet të dëgjohen si ndodh me ta dhe sigurisht të dëgjohen me respektin e dur dhe gjithë se cili të ndjerin në mësim. Të ndjerin mësim në vetën e parë, të ndjerin mësim në mënyrë institucionale, interpretimet tila pse jo edhe mund të studiohen për të kuptuar më mirë se çfarë ndodh me individin karshi besimin. Qoftë ky besim kristian, qoftë ky besim musliman, qoftë ky besim protestant apo të feve të tjera. Ne jemi në transmetim të drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetar në raport me dita sot, është 13 qershor, është dita e të shëntit të ndohut të Laçit, ku mira pelegrin, mira qytetar, shkojnë çdo vit, luten për gjëra konkrete dhe një pjesë e tyre përderisa kthehen, përderisa e bëjnë ritualin si pas të dhënave që unë kam tre herë duhet shkuar, tregojnë që marrin një përgjigje të caktuar. Ne jemi të interesuar dhe të lutur që ju na e sillni atë që ju jetoni, atë që ju përjetoni në këtë emision. Padyshim, lutja shkon për çdo njëri nga ju të sjell mendimin e tij të lirë në raport me këto fenomene, të cilat janë publike, janë rituale të përvitshme, nuk ndodhin vetëm në kishën e Shëndollit, por ka dhe objekte të tjera të feve të ndryshme. Lutë teknikën të verifikoj linjën. Linja është e lirë, lutë çdo njërin prej jush të vi në transmitim dhe të sjellë mendimin e ti. Lutja shkon për ata që kanë eksperienca dhe që dëshirojnë t'i ndajnë me njerëz të tjerë të cilët ndoshta nuk i kanë akoma, por që dëshirojnë, se jo, t'i kenë. Hallet në këtë botë janë të shumshme. Përshëndetje? Okej. Okay. Jemi në transmitim të drejt për drejt në emisionin Forum Sondaj, sot kemi një temë sociale. Lusim çdo njëri nga ju që ka një eksperiencë të caktuar, ta sjell në studio. Po pa dyshim, edhe një studiues, një sociolog, mund të jetë interesant në interpretimin e ti. Përshëndetje. Urdhëron. Po, urdhëron, jeni në studio. Okej, lus çdo njëri prej ju që ka vullnetin e ti të dur, apo të saj të dur, që tjetë pjesë e këti emisione dhe të nasjellë eksperiencën e ti. Apo dhe ta interpretoj edhe studiues, po edhe teolog mund të ishin interesant në këte emision. Përshëndetje. Alo. Urdhëron. Zotë Artur, ju përshëndet për emisionin. Po edhe unë juve. Dhe kisha e Laçit ka avon prova, dhe ajo është për gjithë e lojtë të feve,
nuk për tërton, se jemi Slimana po katolik a kështerë, po përgjitha a e karon prova. Ju, keni patru në i provë në vetën e parë? Provë të shqiptare dhe qeveritarë të tonë që të marrë në shemë nga e sajë, thot, asë nuk dhe të virish, asë nuk dhe të vetër e shpon të pisa, po do t'jesh njeri sinqerë dhe të vëtë që për këtë vend. Ju personalisht, mund në thoni nëse keni shkuar në kishën e Shëndou, jeni lutur dhe ju është përgjigjur? Ne kemi shkuar, në qoftë se një njeri nuk ka pas, nuk ka pas sol, ka pas qenë si me thamë me metë. Po. Ka shku pa gojë, ka dalë me gojë, një. Po. Ka vëndë dhe përra tjera, një njeri që ka pas, si me thamë, e përdojmë shumë gjurë për blorë të shkelur. Shkelur, isha... Qfar është e shkelura? A mund të ma tregoni qfar është e shkelura? Qfar ka njeriu që është i shkelur? E shkelura. E shkelura në gjuhën popullore që janë gjinë. Gjinë, që janë njerëzit kur shkelin që janë feminit gjinë, ato që s'ka në vend, që rrinë, që rrinë në vend të tukë, që fa kështë. Dhe nga kjo, për se mund gjinë të se mund të gjelesh, mund të këtë krau, kama, a kuptan? Dhe nga kjo ka gjetë shumë njerë shkelinë. No. Pra me ndoni se funksionon mrekullia. Ja, ajo funksionon, ka dhe disa vene tjera pilit që janë që funksionon për se për këtë tine gjonave që janë me prova, me fakte. Ju keni kërkuar për shumë një punë më të mirë, ca të ardhura më shumë, ku shkoni në kishën e Shëndout, apo në një pa, ambient tjetër? Për këta do të themun, që se ti drejtojsh me gjithë shpirtën e zemër, do të azhesh atë, aja do të një bëjë do të azhesh atë të hapë. Po të shkojsh aty ka dhe shenja që janë disa gjane, se nuk mund të flasë, është një gjane që nuk më takon, po i ke aty, po të shkojsh të dhe ti, po të shkojsh të shumë, shta kritikojsh, tregon një gjallje e heshme që aty ka shenj, ke do kokë një riu, e ke po në burë të futne, edhe janë disa gjane që të remen vetë. Për shumë, ju mendoni se duhet shkuar aty lutur zote që të përgjigjet më shpeta, më mirë? Po, dhe të shkojsh, po do t'ishi pasur shpirë, i pasur shpirë, ma kuptohë. Dhe t'ishtë pasër shpirë që të kesh besime dhe mos besime dhe të marrë rrugën që shos ajo. Ok, ju falenderoj zotri Gjesollët mendimin tuaj, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të interpretimi tjetër qytetar. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni zotri. Përse përket besimit, për mendimin të njeriu, pse do t'i lutet Zotit me ndërmjetësus? Kur një kohë mund t'i lutet fara thjesht pa ndërmjetësues. Pra, duke i lutur pa ndërmjetësues, ose kur t'i lutesh për shembull një oficeri, domethënë për ndërmjetësuket generali, kur një kohë mund takot generali pse me oficer. Domethënë që pranimi i lutjes mund të jetë më i pranueshëm, ta qitë se janë asjellë, e kupton? Edhe kështu që edhe me Zotin, pse mos i lutet direkt, por se indirekt. Po, vetëm se ka një përgjigje kjo, sigurisht në rast se ma lejon. Gjynahat tua. Pse? Pse du t'i ti pristin me ka dhe tua? Kështë është pristin? Po, në një piesë e psikoanalizve, e psikologve thonë që njeriu që ka një breng, kur e tregon atë, ndihet më mirë. Edhe nërse rase e tregon pristin, dhe a i të thot që Zoti do të t'i falë më katët, që atë keqe do kishte? Shiko, su është një gabim. Se ka një diferencë midis meje, edhe një teologu që është prift apo hoq, i cili ka studiuar për të kuptuar më mirë dhe më drejt mesazhet e Zotit, ekzistencën e tij. Studimet e kaika e kohë që përpara studionin një pjesë dhe kufizoheshin një pjesë. Tani gjithë studiojnë. Qoftë se dihet kanë katër libra të shejt, Tevrat, Zebur, Injil, Kur'an, që këto nuk i mohon kërkush. Unë që po flas jam personalisht njoh Biblën edhe Kur'anin. Personalisht. Po. Biblën e vjetër që futen edhe të tjerët, po. Biblën e re dhe Kurani që është një. Po, në cilin libër përmend Zoti që të ta falin gjunahen me ndërmjetësues? Nuk ka libër. Zoti thotë më lut. Po, nuk është pyetje që mund të më bëhet mua. Kjo mund të bëhet një prifti, një teologu, një hoxhë, dhe ai do ta japë përgjigjen për këtë, po unë nuk di ta jap përgjigjen për këtë. Gjithsesi, do të thaktu. Po ti ishte kjo, se sot Shqipëria është ndër vendet mo me kisha, me teqe, do thonë që nga me të gjarë vjetë në përëndim, dhe në vendë zhvillume, pra nuk shof njëri atje që ta ketë begati nga këtë gjona. Kur një kodë më thonë, begati është nga Zotin. Dhe sa në Shqipëri,
nuk njihet numri aq i madh i kishave të teqe apo ku diun se çfarë. Auto edhe shoh një se ne nga vetë të tëta, nga zhvillimi dhe më shumë topta. Pa shohim do që kemi një rënje të mirëqenies apo. Pra ju nuk besoni se u ndodhin mrekullitë atyre, ku që shkojnë në kishën e Shëndodhut apo në një vend tjetër të shenjtë. Gjithsesi u jam i mendimit që njeriu duhet lutet direkt te Zoti, pa pandërmjetësi. Oh. Okej, okay, mendimi është i lirë, unë ju falenderoj që ju e sollët në studio, ju uroj çdo të mirë, sigurisht të qenurit besimtar, rrugët e Zotit janë të pafundme. Presim opinionin tjetër, përshëndetje. Po të ro. Po urdhëro. Nëm ishe, të digjoj. Po të digjoj, po vetëm baje pak ma afer. Njerëzit duhet shkojnë me binje njerës pari. Pa tjetër. Me binje të lotë, i jo në shku pa binje edhe në mënyrë quhari. Së dyti, isha shnandohet edhe kultet fetare, që kanë bo mrekullina, ata t'i falin, ata gjenohë, ata që i kje bo pa vetë dije. Po ata që i ba me vetë dije, me shku me lutë ati, a i nuk ashtë zyre punë, me të zjerë me të fut në punë. Po në vëndet e shenta, qofshin kisha, gjamia, apo sinagoga, apo te qe, shkohet për të lutur, shkohet dhe për të falë. Nuk shkohet dhe për një gjë. Kështë të shtja jote mund të lutësh edhe më rrungë, mund të lutësh një një dhe një njëri që i besën. A lutë, lutë është dhe më hapë zyre me punë, sa djenë në dikon. Drejt. Ju si mendoni, u ndodhi njerëzve mrekullit atyre që shkojnë në kishën e Shëndodhut? Ndodhi shumë këto mrekulli, po këto mrekulli i shërën pa vetë dije. Edhe ligji, është i shajt, edhe sot pa vetë dije, po në filtën një që të lutëm zërin, më në visë. Po. Edhe mua, nuk e me, a ka më sali, e ma, e gjëve, e ma vetë. Po, ju mendoni se u ndodhin. Faleminderit zotëri që telefonua dhe sollët mendimin tuaj të lirë. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Lut çdo njërin për ju që ka një mendim, lutja shkon në mënyrë të veçantë për ata që kanë një eksperiencë, që flasin në veten e parë, që kanë shkuar për një lutje konkrete dhe kanë marrë një përgjigje konkrete. Përshëndetje. Alo. Urdhëro. Mirëdita. Mirëdita. Mendimi juaj zotëri. Po ndiqja rastësisht domethënë emisionin po. Dhe se nuk ka nevoj që ta kësha ndjekë që të nga para, po. Jo, në pa tjetër, jo. Arri të kuptoj, vetëm në diska të më përnë që Shqipëria, përvec se si pas teoritë dhe rogës, ka pas për çdo kilometër, 4 orë, ka pas në i dëshmor, tanina del që i ka dhe vene të shenjta. Tanina del që i ka dhe vene që fitin direkt me Zotin. Jo, këto vëndët shenjta i ka çdo vënd i botës, jo vetëm Shqipëria. Jo. Gjdo vend i botës janë shumë trava të vendet botës. Normalisht janë një atë dy, qëse do t'i referohem edhe i vendit tjetër që pra të besim, flasë për besimin katolik quët i shenë, kjeka dhe Vatikani, po gjithë e gjithë. No, Vatikani ka kishat e ti në Shqipëri, në... Këtë aspekt ofite, të më thonë se nuk jam këtu për të ofendu besimin atë kuj. Por, që nuk jam dakord, të më thonë, nuk jam dakord në atë që duke fillu nga kreza kandës. Dhe i ke lumi matë, kjo Shqipnia mush me vene të shenjta, me gjurëm kalje, me gjurëm lope e me... Ju gjikoni që këto janë bestytni, nuk janë? Kjo është komplet marketingi atyne lokaleve, atyne hoteleve, atyre njerëzve që jetojnë me këtë loj biznesi. Ju keni pytur në njerë në njeri që për qa ka shkuar edhe nëse ka marë përgjigje? Në të skëndë të më thonë, se zgjidhja jenë vetëm në për... Do më thonë, pranimi i lutjes vjen vetëm nga Zoti, gjunahet... E ju mendoni se Zoti nuk shkon atje? As pak, nuk mundet as i vend, as i loj një top gura ose një gjurëm. E majmë atë gjurëmë, nuk e kam idejnë se që i ka gjurëmë aty, apo edhe në vene tjera, si qenë sa fatihu e këta tjera... Jo, aty ka qenë një prist katolik, i cili si pas Gojdanës ka qenë mjaft afër njerëzve, deri sa ju e dini se ju referuat kishët katolike, që kisha katolike ka disa shkalli hierarkike për të të bërë të shenjë. Pra duhet kesh demonstruar gjeste të cilat nuk kanë interpretim, po themi racional. Ke bërë mrekullin pa të bënë të shenjë. Edhe nuk e njohë personalisht, nuk e kam investiguar profesionalisht, po të pak të në kjo është interpretimi teoriki i rastit. Normalisht do t'jesh
do të jesh bërë pjesë e egzortizmit që çfarësh i shenjt. Po pra, është kish katolik ajo. Ju e dini që është shëndoi është një shenjt katolik. Asgjë nuk ma mush menen edhe një herë në lidhje me vendet e shenjta apo me personat e shenjt, sepse personat e shenjt nuk janë më në këtë jetë. Edhe vetëm gjë e shenjt që është sot dhe që na ka ngelë në qoftë ne besimtarë, unë për vetë jam besimtar musliman. Qoftë ne besimtarë musliman. Po ashtu mendoj që ato lloj besimi i tjetër, qoftë katolik, i krishterë në përgjithësi, është e vetëm gjë që është e shenjtë është lidhja jote drejt për drejt adhurimit. E kjo anon pak nga filozofia deiste, e cila thotë që Zoti ekziston ke njeriu, nuk ekziston jashtë tij. Jo, nuk ka. Jo, si që interpretuat ju, kjo është. Kisha për qëllim këtë, domethënë, për mua ka duhet vetëm ajo që njeriu kur ti drejtohet, duhet ti drejtohet vetëm Zotit. Edhe keni të drejtën tuaj me pash për ta zgjidhur vet jetën në mënyrën e besimit. Unë ju falenderoj që ju ishit në studio dhe sollët mendimin tuaj të lirë. Ju uroj çdo të mirë. Pra ju mendoni se u duken sikur i ndodhin, por besimi ke Zoti është individual i drejtë për drejtë edhe në një farë mënyrë shkoni drejt filozofisë deiste. Përshëndetje. Përshëndetje Zoti. Mirëseardhë, urdhroni. Unë dua të them se e kam provuar vet në jetë në moshën 22 vjeçare, jam dënuar 22 vjet. E kam lutë Zotin nga dita e parë edhe pas 20 vjetëve që të më ndihmoj sepse unë nuk e kam kryer atë krim. Edhe sot, që atë lloj krimi, po të them se e kam kryer, jam i nderuar, kudo që të shkoj. Ju jeni dënuar për agitacion propagandë, apo? Më tejmë, akoma më shumë, më shumë. Organizimi i forcave politike, organizat kriminale që nuk më rezulton në asnjë cepë, se sot po ta them është një merit e madhe, por unë nuk e kam kryer, e kam lutë Zotin për 20 vjetë me radhë. Edhe arrita në fund fara, kur dollën gjithë, është, e po i kam sanë dhe shokë dhe tjerë. Tjeni të sigur që është pranua antari patisunë. Absolutisht që është diçka që nuk egzistë. Ose në pjesën tonë shqiptare egziston kështu të fatë. Pranaj mendoj se njeriu beson të Zotit vetëm duke bërë mirë, jo duke bërë keqë. E ka kry detyrën e vetë nga Zotit. Përgjigja e njerëzve në rastin konkret, juve ju referuat shëndohu tuaj, në qeli e një lutur Zotit në vazhdimësi 20 vite, thatë, po njerëzit që shkojnë atje, marrë një përgjigje në një loj tjetër se ju e dini që rrugët e Zotit janë të pafundme. Pikërisht, në gjitha të besimi është të kësi kur shko ke mjeku, po që mjeku i mirë, edhe ujt gjishti luku, të fut mjeku, të gjithë shumë ujt gjishti luku, e bëgjën po në të mirë, ato të jenë shumë. Ka mjaft eksperimentet të këti loj, po. Që që e psikoterapi? Po, sigurisht, psikoterapi, ka psikoterapi fetare, ka psikoterapi shkencore, ka psikoterapi të ndryshme, po që japin rezultate. Po, po, faleminderit. Okej, faleminderit dhe juve. Juroj çdo të mirë. Sigurisht po flasim për një gjë të thellë sa deti, gjë secili e gjykon nëpërmjet mënyrës dhe eksperiencës së tij. Ne për këtë ju lutim dhe ju lutim ta bëni në mënyrë qytetare. Përshëndetje. Përshëndetje Tur. Urdhëroni. Përpara se të flas, do i bëj një lutje Allahut. Mhm. Unë jam musliman, e besoj edhe katolikut, e urrën e billahi min shejtanir rajim. Të lutem shqip se nuk e di. Jo. Unë kam pas gjajen, ka pas gjajen një gocë me metër e pa ndjishme. Nuk kupton të fare. Në 82-shin e ka që të kishë është në lojtë, 50% i ka arë kuptimi dhe friste shumë emne dhe nuk kupte ma, hatë buk vetë dhe bënd të ta punë pastrimi stadionat e shpijë. Kështu që shqiptarët nuk e besojnë se nga dogma komuniste nga slavokomunizmi që e kryu në dhe Salimani pa të kënuat kongën, janë kryu këtë se këtë i piga merje Krishti e Zotit, Zotit ja u thaj qafë e natyre, i shala dhe ja u thaj pra, për shqiptarë ju i dhuth shumë që ti besen Zotit, shohin djelin si janë gjithaj djel që i shërben tokës edhe komit, e gjithë klobit të kështë. Zotit, besimin e Zotit i bën mirë dhe shoqërisë në pikpamin kolektive.
Ok, si jemi në antenë, është halo, është një gjatë. Ok, ju jeni qartë si pra që ndodhi mrekullit, sollët rastin e mbesës tuaj, mos gaboj. Faleminderit zotëri që telefonua dhe sollët mendimin tuaj. Ju uroj çdo të mirë. Ne presim opinionin tjetër qytetar, eksperiencën mundësisht. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Me që e keni ngrit këtë temë, unë desha të bëja një pyetje ju, se ju do të jeni përgatitur për të se keni ngrit këtë temë. Tash për mendimin tim, duhet shkoj njerëzit atje apo jo? Po, nëse do përgjigje në titull personal, që shkojnë atje, asnjë gjë nuk humbin, furdhëse të mirës. Do të thonë, sipas jus duhet shkojmë. Duhet shkojmë, po them. Faleminderit. Do përgjigjeni në përpyetjen? Jo, nuk kam fare informacion. Okej. Okay. Faleminderit zonjë, gjithsesi pyetjen un personalisht në titull personal them që të shkosh atje me besimin për të marrë diçka të mirë, asgjë nuk humb, përveç se krijon një ekuilibër shpirtëror më të mirë me veten tënde. Dhe sigurisht, qofse ke besimin sipas interpretuesit teolog më të madh, sigurisht merr dhe gjëra konkrete. Përshëndetje. Artur, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhëro. Do bëjmë një bashkëbisedim bashkë. Atë e vendosim duke folur, urdhëro. Po, dëgjoj. Ju referuat që kjo kisha ka emrin Ndou, si ka? Shëndou. Është katolik ky shenjti? Po. Po, italisht si thon? Si italisht, po flasim për një katolik shqiptar, jo italian. Ah, dhe gjithashtu, të them unë disa emra që ju mendoni se ortodoksia apo katolicizmi është më i vjetër. Për mua janë gjithë njësoj, personalisht. Jo, unë kam mendimin se është ortodoksia, ortos. Çfarë është ortodoksia? Është feja më e lashtë nga feja e tjera. Po, jo, nuk do të tri, ja ta të shpjegoj unë, kaq gjë ta shpjegoj unë, se kaq e di. Në 1005 kisha kristiane u nda në dy kisha, në katolike që qëndroi stoik, por pyetja ta ta mbaroi un pra, apo pyetje. Por për bashkëbisedim. Po pra bashkëbisedimi është ortodoksia u moderua në qendrime. Sipas katolikëve ju referua pushteteve të tokës. Po pra të dëgjoj unë. Se ju jeni marksist, nuk i keni studiuar mirë këto. I kam studiuar, dëgjon tash, të bëjmë bashkëbisedim tash. Antonis greqisht. E para njerë e ke gabim që kisha ortodokse është më e lashtë. Kisha ortodokse është themeluar në mosgaboj në 1005 apo 1050, diçka e tillë. Pas Krishtit. Dëgjoj turi. Tashi të marrim këto, me që u referuat ke emrin Ndou, Antonis, latinisht Antonio. Anglisaksone, çajnë ata protestant, Antoni, apo jo? Lidhe ka me pyetjen sot njërë. Ka, ne po i referohim fenomenit, jo të shëntit. Ja, për të, për emri për desha të vizetonu. Po s'ka më të shi, nuk në duhet emri, nuk në intereson. Ju, besoni ke këto gjëre, u ndodhi njërës dhe apo jo? Jo, këto janë fiksacione. Nuk i ndodhi. Okej, faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë edhe me një telefonat në rrasë e o vjen në kohën e dur, në rrasë të kundër, sigurisht mbyllim emisionin. Po, erdhi telefonata. Përshëndetje. Mirëmbrëma, urdhëroni. Shumë pyetje e bukur. Mendoj që edhe ndodhin mrekullit, po më tepër është ke vetë besimi që ka njeri. Patyshim, e thonë të dyja fenë. Sa për atë që tha ky parafolës, edhe i parafolës tjetër që tha e musliman, duke që nuk kanë arsimin e duhur ose njërit e duhur. Shën Antoni është i Padovës dhe ka ardhë, është portugez, arë misionar këtu, vërtetohet me dokumenta. Po pse e kanë bërë Shëndou, e kanë shqipëruar emrin? Jo, Shëndou është që, si që për shemëll, kemi në emrin Zef, a katolikët, është Jozef, a kupton? Ne i themi Shën Jozefit, Shën Zefi? Jo, Shën Zef, Zef, kërë thrasim shtu, masnaj Shën Jozefi është tjetër, dhe Shën Antoni, ku për të tot është në Ndou. Duhet me njohë të gjutarë. Ju qartësuat një element të rëndësishëm. Kjo, po. A i ka zbrit në kepin e Rodonit, ku dhe sot festohet me 13 qeshorë.